Përshëndetje, unë quhem Ana. Sot do të flas për punën e mamit tim dhe lidhjen që ajo ka me ushqimin. Puna që bën mami im është e lidhur me ushqimin dhe shëndetin e njerëzit. Ajo i mëson të rriturit dhe fëmijët se si të ushqehen që të ketë një trup të shëndetshëm. Ajo është në kërkim të fakteve të reja që shkenca provon nëpërmjet studimeve të shumta bashkohore. Ajo thotë se shkenca e ushqimit është e pafund, e cila gjithnjë e më shumë na tregon se sa i rëndësishëm është ushqimi për trupin ton. Prej shumë vitesh ajo ka ngritur një qendër dietologjike ku me bashkëpunëtorët e saj përgatisin çdo ditë ushqime të shumëllojshme dhe shumë të shëndetshme. Mami im aspiron se nëpërmjet këtij shërbimi do të ndërgjegjësoj sa më shumë njerëz të cilët do fitojnë zakone të ushqyerjes shëndetshëm. Ajo mendon se njerëzit kanë filluar ta kuptojnë rëndësinë e ushqimit. Gjithnjë më shumë njerëz besojnë ato që dhe mami im beson, ne jemi çfarë ham. Nëse ju pëlqeu videoja ime, bëni like dhe klikoni butonin më poshtë për të parë video të tjera.